greater than 6 miles on Friday morning. Përshëndetje, mirë se vini përsëri në kanalin tim në YouTube. Sot do të merrem me larjen e dy dollapeve të dhomave të gjumit, të dollapit tim dhe të gocave. Dollapet janë shumë të lartë faktikisht, janë deri në tavan, pra larja do bëhet nga jashtë dhe nga lartë. Këtu jam duke vendosur lavatricën e rrobeve dhe gjithmonë, pra dy herë në javë unë i hedh krip për kalkarin, pra është nga Finish dhe është krip pra ndihmojnë shumë heqjen e lavatricës që mos ju vinë dhe rrobet e rikeqe, kështu që unë e përdor dy herë në javë këtë kripën. Është edhe për lavatricën e pjatave. Aromën e rrobave që përdorun është nga Leonor me trëndafil, gjithashtu dhe kajolin. Këto janë dy aromat që përdor pra. Për lavatricën e rrobave i jep një aromë shumë të mirë dhe i mban të buta. Tu jam duke vendosur një kartopecet të but, që është pak e lagët, në fakt, dhe është kartopecet magnetike quhet. Mua më ndihmon jashtëmase shumë, unë e përdor gjithmonë, duke qenë se dollapet e mia janë shumë të lartë, dhe kjo më ndihmon jashtëmase për t'i larë, sepse në shkallë, në fakt, është pak e rrezikshme, duke qenë se dollapet e mia janë afër tavanit, kështu që përdor gjithmonë, pra, këtë kartopecetën magnetike, e përdor edhe për xhamat, për të larë xhamat, dritaret nga jashtë, grillat, e përdor edhe për pjesën e parketit, shumë i mirë, të ndihmon shumë. Gjithashtu e përdor edhe për pjesën e pllakave, pra, për të mbaruar punët shumë shpejt, nëse fëmijët për shembull hedhin gjëra të vogla kur han patatina, jo këto çubukat, të thrimet e vogla, ajo i mbledh dhe i merr shumë mirë gjithashtu dhe fijet e flokut.
Tu tek dera kam vendosur këtë Stefanin që quhet, këtë të mullak të kështu me zinxha, kemi lënë syrin në mes. Faktikisht doja t'i shtoja disa topa, po u rëndonte shumë. Doja t'i vendosja, por mendova që do marrte xhamo disa dekë të vogla jeshile që janë me 30 cent dhe do t'ja vendos, do shta më mbrapa. Besoj se duket bukur. Pjesa e derës. Dhe pataki që është poshtë. Dhe tani pak relax, dola për një kafe, mbas disa punës që bëra në shtëpi, duke qenë se punë të shtëpisë, unë i bëj një program, pra pastërtisë që duhet bëj në shtëpi, që të mos i kem të gjitha të ngarkuara, atëherë thash të shijoj një kafe jashtë. Dhe gjithashtu, duke bler dhe duke bër pak fare shopping, pra. Duke bër shopping dhe duke treguar dhe juve, pra, ato dy gjëra që unë mora. Mora edhe kapsulet e ekspresit. Këto që marrën në shtëpi janë këshu karamel në fakt, karamel krem. Nëse nuk gaboj, brulet, që quhet brule. Këto janë 4.30 në fakt më bëri kjo pakoja. Gjithashtu, mora edhe për gocën si që thash, për të voglë. Këtë setin, tuta metrike, London, këtë të dyja pra, do t'jap një të larë, faktikisht me dorë. Mora dhe këtë setin tjetër, pra po për gocën me jeshile, këtë mund t'a përdorin për shtëpi, si bizhame. Atëherë, setin, të dyja setet, i ka marrë nga 15.99, pra dhe setin tjetër, pra 16 euro. Nga 16, tuta edhe triket. Edhe për vete nuk është se dola për bler gjë, të Extraordivarius, mora këto pantalona, që do t'i provojmë në fakt, të bëjmë pak sfilat. Janë si kadife, të bardha e fare, jo, po si ngjyrë pane, janë material shumë i mirë, pra tek Extraordivarius dhe i mora t'i shikojmë këtu me 26 euro, pra 25.99, nëmëri 38, kam rënë pak në fakt nga kile. Atëherë, shikë shumë të bukura dhe këtë pullovrën të triken me kopsa, pra me këtë sumullat jeshile ose kopsa, si i themi, pra. Atëherë, është shumë e bukur, një material i butë, mrekulli, për të veshur me këmisha poshtë, me bluze, pra mund të veshni me, nuk e di, me çdo lloj bluzeje, plus që mund të veshësh në pranverë, në vjeshtë, kur dalim, pra, me që kësha një falë pantalone jeshile, që do t'i vesh dhe ato do t'i kombinoj, thasht të marrë dhe këtë triken jeshile, me që jeshila dhe bluja, këtë dimër është shumë në mod, pra tek pullovra, gjithashtu dhe tek pantalona, atjerë, këtë e mora, këtë janë pantalona, më falë, ja, këtu, këtë e mora 29, pra, nga 30 euro gjysmë të çmim, pra është 15.99, pra 47% pra i bie 16 euro. Nga 30 pra 16. Këto të dyja do t'i veshim, do t'i shikojmë. Vendosur dy paldrita, një me ngjyra që lëvizin dhe këto që qëndrojnë pra pa u fikur dhe pa u ndesur dhe janë të bardha, të tjerat janë me ngjyrë lejla. Vendosa tek balkoni, kam ato dy hekra të tje, vendosa dhe atje. Në fakt një pal i kam vendosur para disa ditësh dhe këto me ngjyra i vendosa sot pra.
që të shkëlqej dhe balkoni nga jashtë. Këtu ka marrë një dhuratë të vogël, me që do shkojmë të pijmë një kafe. Teknikisha ime dhe i mora këtë pjatën me ambulsira, edhe pjatën ajo për shumë mund të avendosi për bukuri, nuk duket këtu, shumë e bukur, po shkoj tani pra që t'ja të shojë.